Përshëndetje. Sot do të bëjmë një recetë fare të thjeshtë. Mbani shënim, do ju vlej për mëngjeset tuaja, diçka e ngrohtë, e ëmbël, e butë, shumë e shijshme. Ata që nuk kanë një memorie të fortë, nuk kanë nevojë fare të mbajnë shënim sepse përbërësit janë pak dhe të thjeshtë fare. Atyre do ju duhen dy vezë që të gjithë i kemi në shtëpi, tërshëra, ata që bëjnë gjoja sikur mbajnë dietë ose dhe e mbajnë vërtet, kanë tërshër në shtëpi. Tjetër, qumësht, një gotë qumësht, një mall, 2-3 lug mjalt në varësi të ëmbëlsisë që ju preferoni dhe pastaj pak kripë dhe pak kanell për aromatizim. Fillojmë me vezët. Them dy vezë. Shtem gotën e qumshtit. Dhe pasi janë përzier mirë, do shtem 3 lugë me mjalt. Kur të ndjeni që mjalti është tretur në qumësht dhe në vezë, atëherë do shtojmë pjesën tjetër të përbërësve, të cilët janë tërshëra, përbërësi kryesor. Kemi rreth 150 gram tërshërë. Dhe këtu do shtojmë edhe baking powder ose pluhurin fryrës, të cilin e përdorim në të gjitha ëmbëlsirat. Do shtojmë gjithashtu pak kryp, një maj lugë kryp, dhe një lugë çaj plot me kanellë, sepse kanela shkon shumë me mallën. Në këtë përzierje, tani do marr drasën punës, do të grim mallën. Okay. Atëherë, nga kjo pjesë, nga kjo mallë domethënë, u ndoruaj zemrën, thjesht për zbukurim, dhe pjesët e tjera do t'i gri për të qenë në përmbajtjen e kekut ton dietik. Nëse këto pastaj t'i hiqi, po. Okay. Tashmë, këtë mall të grirë, dhe ashtojmë masës e brumit. Hopla. E trazojmë. Dhe do të hedhim një filxhan vaj, madje jo plot, një filxhan kafe, pak më pak se sa me maj. Ja pra, e mbushim. Mund të përdorni vaj, çfarë lloj vaji, vegetal. Edhe ulliri, shumë i mirë është, madje më mirë akoma. Ulliri. Mund të them që është gati për në furrë. Marim një nga këto tava të tila,
ose nuk ka fare rëndësi forma, sepse gjithsesi e mirë do dal, por unë e kam bërë në këto. Opala. Dhe këtë mallën e vendosim kështu. Që për të gjithë ata që kanë dyshime, ta dinë që është një kek me mall. Atëherë, 30 minuta kaluan, do të duhen 30 minuta ose edhe 25, varet nga fortësia e furrës tuaj, ju e njihni më mirë atë. Gjithsesi, nga 180 deri në 200 gradë Celsius, jo më shumë. Atëherë, veshim dorezat dhe do nxjerrim kekun ton të famshëm dietik. Shikoni që është fryrë. Është bërë i bukur. Atëherë tani mbetet vetëm ta servirim, mundësisht lëreni të ftohet, sepse nuk preket kështu e nxehtë, por ne me që nuk kemi aq shumë kohë dhe duam t'ua tregojmë juve, do ta servirim tani në moment. Gjithsesi, mund ta hani të vakët, të ngrohtë, është shumë e shijshme dhe aroma do ndihet më tepër. Unë e kam provuar në shtëpi disa herë, mbetet i butë edhe pas një dite. Domethënë mund ta bëni në darkë nëse s'keni kohë në mëngjes dhe në mëngjes do të keni një vakt fantastik dhe mbi të gjitha nuk do ju vras ndërgjegjja gjatë ditës që e keni tepruar. Atëherë, keku është gati. E presim. Sa më i ftohtë të jetë, aq më mirë do pritet, po ju këtë tashmë e dini. Dhe e servirim. Se që shini këtu, akoma del pak avull. Është i ngrohtë. I vendosim të parët që do të provoj edhe mollën. Dhe ju bëftë të mirë, ky ishte keku për sot, ndërkohë, po ju kujtoj edhe për bërësit. 150 gram me tërshër, një mollë të grirë dhe një pjesë të vogël e kemi lënë dhe këtu për bukurisë sipër, por është fakultative. Tjetër, një filxhan kafeje me vaj, vaj vegetal. Tjetër, kemi dy vezë, një gotë qumësh, pak krip, për shije duhet gjithmonë dhe kanella për aromatizim. Ju poftë mirë.